Tregtar të dy tregjeve industrial të Durrësit janë ende në pritje të përgjigjes nga ana e Kryeministrisë dhe Ministrisë së Financave lidhur me taksat të cilat kjo kategori biznesi i cilëson si krejt të papërballueshme. Nga ana tjetër, edhe përfaqësuesit e Bashkisë së Durrësit i kanë kërkuar këtyre tregtarëve disa javë kohë në mënyrë që pushteti vendor të negociojë me qeverinë lidhur me politikën fiskale që duhet të ndiqet për këtë kategori gjatë vitit 2015. Nga takimi që u bë në bashkin, në këtë bashkin drejtorit të shtatim taksave, u vendos që bashkia dhe neve, një kostisht nga krau tjetër, do të bëjmë garantiva në qeveri i bizatime për të hequr këtë 250.000 lekshin. Deri tani, bashkia ka bizetuar, sta këtu e përgjie se kjo do zgjati pak në i mueca, një kostisht dhe ne jemi drejtuar me një email kryeministrit, me një letër dhe Ministrisë së Financave për zgjidhjen e këtij problemi. Çfarë thuhet në këtë email dhe në letrën e hapur? Thuhet që neve me taksat e këtij viti, do të thënë tatimi mbi biznesin e vogël nuk e pranojmë dot, nuk e mbështetim dot, domethënë nuk e paguajmë dot. E kanë kthyer përgjigje? Jo akoma, po besoj se do zgjati pas një muaji. Po për sa i përket ecurisë tregut, apo vjojnë falimentime zinxhirit të tregtarëve? Po, ecuria tani ja shikoje vetë në për treg, ditë pyet gjithë tregtarët aty, gjendja do të thonë që këto ca janë muaj të vështirë, po dhe muaj të vështirë që janë prapë dhe shitjet janë shumë të vështira. Do të thonë është ka rënje të fuqisë mbledhse. Nga afro 1300 tregtar ambulant që kishte një vit më parë, aktualisht në dy tregjet e Durrësit, përfshir edhe tregun e rrobave të përdorura, numëron 700 deri në 800 persona. Këto shifra tregojnë për humbjen e shumë vendeve të punës nga ky aktivitet gjatë harkut kohor të një viti. Aktualisht ky treg po mbijeton në kushtet e rënjes së vazhdueshme të fuqisë blerëse. Dita ditës në të vërejnë falimentime të reja pasi ambulantët nuk i përballojnë dot shpenzimet e këtij aktiviteti.